Policia e shtetit në Durrës ka ndërhyrë për të shmangur abuzimet dhe mashtrimet që mund të bëhen pushuesve të huaj dhe emigrantëve, të cilët hynë në vend bashkë me automjetet e tyre. Efektivat e policisë së kufirit dhe migracionit në portin e Durrësit nisur nga rastet e shumta të konstatuara ditët e fundit gjatë kontrollit të dokumentacionit të automjeteve me targa të huaja që hynë në vendin tonë, kanë bërë të mundur bllokimin e një sasie të konsiderueshme policash të parregullta sigurimi, ndërkohë që kanë nisur hetimet për 30 raste të zbuluara dhe personat përgjegjës që i shesin ato. Nëpërmjet një njoftimi për shtyp, policia e kufirit dhe migracionit në portin e Durrësit u bën thirrje çdo udhëtari të tregoj kujdes dhe të mos mashtrohet nga personat të cilët bëjnë në mënyrë të paligjshme punën e agjentit të siguracioneve të automjeteve. Përgjithsisht, policia e sigurimit për dëmet e shkaktuara ndaj palëve të tretë, siç njihet ndryshe siguracioni i mjeteve motorike, është i vlefshëm vetëm në vendin ku blihet. Në këtë mënyrë, të gjitha automjetet me targa të huaja, të cilat hynë në territorin e vendit ton, janë të detyruara të pajisen me një policë sigurimi për kohën që do të qëndrojnë në Shqipëri. Porti i Durrësit mbetet vendi ku hynë numri më i madh i personave që shoqërohen edhe nga automjetet e tyre me targa të huaja. Gjatë periudhës së verës, numri i automjeteve arrin në disa 10.000. Për këtë arsye, në mjediset e portit shfaqen shpesh edhe persona që shesin polica sigurimi, por që në fakt janë false. Qytetarët e huaj dhe emigrantët shqiptarë që kthehen me pushime me idenë për të fituar sa më shumë kohë dhe për të mos u sorollatur në zyrat e kompanive të sigurimit, i blejnë polica të tillë që në port, shpesh duke rënë pre edhe e mashtrimeve të tilla. Kanë qenë kontrollet që ushtron policia rrugore që kanë zbuluar ekzistencën e policave të tillë të falsifikuara, duke bërë që uniformat blu të portit të Durrësit të ndërhyjnë për ndalimin e këtij fenomeni.